Këto janë 5 llojet e ndryshme të dasmorëve në dasmat shqiptare. Dhe në fund fare, ai ose ajo që bëjnë shumë foto. Për ju që ndoshta nuk e dini akoma, ushqimin e dasmës së sotme e kam përgatitur unë dhe ndihem shumë krenar për veten time. Mos harroni të bëni tag në komente shokët dhe shoqet tuaja dhe gjithashtu shtypni butonin follow për më shumë video. Jo, hajde pak më tek, do dalësh këtu. Ngre pak më lart edhe afro pak më afër, jashtë.